Ditën ashtu në portin e Mallrave në Sarandë konstatuan hedhje bazash e materiale inertesh në det. Këto inerte konstatuan në territorin e portit të Mallrave në Limion të Sarandës. Ka qenë fillimisht policia bashkiake, e cila ka kërkuar të hyjë në këtë territor, por nuk është lejuar nga rrojet e sigurisë, pasi kjo pronë është dhënë me qira nga qeveria aktuale dhe i përket subjektit privat. Më pas në mbështetje të policisë bashkiake vjen edhe një patrulle policisë së shtetit, e cila gjithashtu nuk lejohej të hyjë në territorin e portit të Mallrave. Pas shumë komunikimesh, policia e shtetit së bashku me policinë bashkiake hyn në territorin e portit të Mallrave dhe bëjnë inspektimin në terren. Më pas është bashkuar edhe IKMT Sarandë, e cila ka mbajtur procedurat e rastit. Nuk dihet asnjë informacion deri më tani se çfarë ka ndodhur mëtej, siç shihet nga plane, duke qartë hedhje materialeve inerte në det, duke bërë që uji i detit të merrte një ngjyrë kafe.